Qe bre vlla njeri si e don natyrën, si e don Zotin, ajrin, tokën, diellin, ujin. Ky nuk ka fjalë, ka punë. No comment. No comment bre, ej, lum, ej, qyre, qyre. Bone men, shkon në oborr shkollës nuk gjon kështu, shkon para komunën nuk gjon kështu. Krejt i gjon gjumë, kush s'punon edhe lypin pare, m'jau bo, ka sa euro m'jau bo atyne, ka 1000 euro, a? Ke fryte s'jet me hongër e me pi kur. Po e zbukuron natyrën. Ta zbukuron, ta zgat jetën. Ta zgat jetën, normal, normal. Qyre me punë. Qyre, qyre, qyre. Natën të badri. O ti hallall ko. Punë, punë, atë ditë për cigare, për xhibrit në dhe, ose për ndryshe të vetën që shtojnë. Respekt shumë, s'di shka me fol ma tutje. Qyre, po, ja orë. Orë. Ja orë zi. Jo, po i zi. Nuk ka sen si se ka bon, nuk ka sen. Bravo, bravo. Respekt për ty e nderu. O, faleminderit të të te shumë, unë në qërë shka. Në shumë, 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 shumë. Edhe në kohë si dojnë mu, bo gjojë një dush dikun, që, nuk e gjonë, nuk e gjonë. Hajde. A lula, a lula, qërë, qërë. Respekt me Klaud shumë. Mirë u pafshim shumë në t'ardhmen e. Faleminderit shumë shumë edhe, edhe respekt për këtë ndjekësit e tu. Faleminderit shumë. Këto të vetë janë. O, ma të mirë, o, nuk kanë pyetje kush na ndjek, po me.